Kush i trembet Iliriusit mitologjik dhe popullit ti? Shtrembërimi i historisë së shqiptarve i ka fillesat e ti që me përhapjen e fesë kristiane. Kjo fere e perandorisë romake u njohë zyrtarisht dhe u tolerua në përmjet editit të Mediolanum në vitin 313 të erës sonë nga perandori Ilir Konstantini i Madh themelues i Konstantinopolit, Stambolit të sotëm. Si fere, në këtë kohë kishte nevojë të huazonte figura mitologjike dhe t'i përshtaste ato sipas versionit të saj. Kështu Artemisi perëndesha e gjuetisë u shndërrua në shën Artemisi, Dhimitra perëndesha e tokës u shndërrua në shën Dhimitër. Deukalioni i cili ndërtoi anijen e tij ku futi kafshët dhe familjen e tij për t'i shpëtuar përmbytjes së botës që bëri Zeusi u shndërrua në Noe dhe arka e tij. Këto i themi sa për të marrë një ide sepse shembujt janë të pafund dhe çdo kush do të kuptojë falsifikimin e mitologjisë pelazhjike nga kristianizmi. Ndonë se Konstantini i Madh e pati kishën e krishterë nën kontrolin e ti të drejt për drejt dhe vetë vdi si një pagan, për gjithë jetën e ti adhuron të përëndin diel. Perandorët e më vonshëm e pan kristianizmin si një ideologi që duhej përhapur në teritorin e perandoris me qëllim bashkimin e saj jo vetëm teritorial, por edhe fetar e ideologi. Për pasoj adhurimi i përëndive të derjat hershme u ndalua me urdhëresa perandorake dhe shumë tempuj antik ose u transformuan në kisha ose u rafshuan. Adhurimi i zotave si Poseidoni, Dhimitra e Athinaja u ndalua me ligj dhe dënimi mund të shkonte deri me vdekje. Gjatë mbretërimit të perandorit Justinian, emri i tij i vërtet ishte Pjetër Sabati, në vitet 527-565 të erës sonë, i cili sipas historianit Prokopios ishte Dardan dhe vinte nga një qytet që quhej Taurision, ata që nuk ishin të krishterë ishin tashmë shumë pak. Justiniani ama ishte mjaft i dhënë pas kristianizmit dhe pasi ndërtoi shën Sofin kishën më të madhe të ortodoksisë që sot është shndëruar në xhamin në Stamboll mori masa shumë të rrepta që edhe pak qytetar bizantin që kishin mbetur jashtë fesë, kristiane të përfshiheshin prej saj. Deri këtu dua t'u them lexuesve se huazimi i elementeve të mitologjisë pelazhjike prej kristianizmit përbën një kërcënim për këtë të fundit nëse mitologjisë i jepet interpretimi që ajo meriton. Interpretimi i sakt i mitologjisë do të nxjerrë në shesh të gjitha falsifikimet dhe huazimet kristiane. Në shekën 19 me shfaqjen e fenomenit të nacionalizmit dhe krijimit të shteteve të ndryshme shqiptare do të ishin të pafat për disa arsye. Pikë së pari vendet fqinje ishin krijuar si shtete të pavarura më shpejt se Shqipëria dhe kjo u dha mundësinë që të organizohen. Ndonë se ato e dinin mirë prejardhjen e shqiptarve në përmjet historiografisë të tyre u munduan dhe ende mundohen që ta deformojnë historinë shqiptare me qëllim që të tregojnë se shqiptarët nuk janë autokton në Balkan. Në librin e Athanasios Agelopulos pësër popuj të lash, botimet në Athesis, Athin 2002 i lirët përmenden Shkarazi dhe nuk bëhet asnjë referencë e lidhjes së tyre me shqiptarët. Nga mitologjia mësojmë ama si pas një versioni se Iliriusi nga i cili mori emrin populli Ilir ishte djali i Kadmusit dhe i Harmonisë. Kadmusi ishte një princ finikas djali i Agjinorit dhe themeloi qytetin e Thivës në Greqi. Ai ishte në kërkim të motrës së tij Europës të cilën rëmbeu Zeusi, por nuk arriti ta gjente atë dhe përfundimisht u vendos në Iliri ku lindi dhe djalin e tij Iliriusin, i cili më vonë u bë mbreti i Ilirëve dhe i dha këtë emër popullit të tij. Këtë informacion mund ta gjej dikush kudo, por këtu është marrë nga libri i Jaçues Riçepin Mitologjia Greke, botimet Biblos 1953. Cudia e madhe është se në botimet që vinë në lidhje me mitologjinë greke më vonë emri Iliriusit për arsye të paditur zhduket nga këto libra. Dhe ajo që nuk kuptojmë është pse kjo frikë. Pse Iliriusi nuk përmendet më? Kush i trembet ati? Le të shohim disa shembuj së bashku. Libri i parë, Mitologjia Greke, autor rus Vojtek Zamarovski, botimet Iliadi. Tek ky libër ndonë se historia e Kadmusit preket dhe shtjellohet gjatë nuk përmendet asgjokun se Kadmusi kishte një djalë me emrin Ilirius dhe se prej ti morën emrin Ilirët. Libri i dytë, Mitologjia Greke, autor Jokorojani, botimet Alma, flitet e stërflitet për historinë e Kadmusit por nuk përmendet fare vajtja e ti në Iliri dhe aq më tepër që ai lind aty një djalë me emrin Ilirius nga i cili marën emrin Ilirët. Libri i tretë, Zotat dhe Heronjt e Grekëve të Lashtë, autor Kosta Papadimitriu, botimet Smyrniotaki. Zoti Papadimitriu tregohet disi më zemërgjerë se autorët e mëparshëm dhe pasi flet për Kadmusin na informon se kur ky i fundit shkoi në Iliri aty lindi edhe një djalë, por nuk na përmend emrin e tij. Djali i Kadmusit në Iliri sipas Zotit Papadimitriu është anonim. Libri i katërt, autor rus Nikolai Kun, Mite dhe Trillet e Greqisë së Lashtë, botimet Nikitopoulos. Përsëri përmendet Kadmusi dhe gjithë historia e tij, por nuk përmendet fare që ai shkoi në Iliri dhe aty lindi një djalë të cilit i vu emri Ilirius. Përveç kësaj botuesi grek në hyrje të librit na shkruan se u detyrua që të hiqte disa pjesë të këtij libri me qëllim që të ruante madhësinë standarde të librit.
si pas ti u hoqën disa gjëra të vogla që ishin të panevojshme. Libri I 5, mitologjia greke, Eleni Koranthi, botimet Zaharopoulos. Në këtë libër përvec emrit të Iliriusit I cili nuk përmendet në librat e mësipërm mungon komplet historia e Kadmusit. Ndonëse pra libri është mjaft voluminoz historia e Kadmusit harohet dhe nuk paraqitet fare. Duke përfunduar mund të themi se mitologjia pelasgjike e cila nuk është thjesht përallë për fëmijë, por një histori e gjallë. Një kulturë e një filozofi më vete e një populli të stërlash filloi të ndrydhet që me ngritjen e kristianizmit dhe të shtrembërohet së tepërmi gjatë shekut të 19-të dhe në vijim si pasojë e shfaqjes së nacionalizmit. Tashmë e kemi më së të qartë se kjo mitologji u shtrembërua nga autor grek e rus dhe se është në interesin e Serbisë që shqiptarët të mos identifikohen me ilirët e lashtë. Izolimi I Shqipërisë nga regjimi komunist e bëri gjithashtu të vështirë punën e studiuesve të huaj në lidhje me të tilla kërkime. Fakti që Shqipëria në periudhën e pasluftës ishte një vend komunist pro-rus nuk nxiste gjithashtu studiuesit perëndimor që të analizonin gjenezën e këtij populli dhe kjo sepse historia nuk është thjesht një disiplinë që merret me zbulimin e të kaluarës, por mësimdhënia e saj është edhe një problem politik. Shqipëria ndodhej në këtë kohë në kampin e gabuar. I ftoj studiuesit e rinj që të studiojnë më tepër këtë mitologji, këtë traditë të përcimit gojë më gojë të historive të ndryshme nga të moshuarit tek të rinj që ndodhen në lashtësi. Mitologjia përkthehet gojëdhën në Shqipën e sotme. Sipas gjuhëtarit më të madh grek Georgios Babiniotis fjala mit do të thotë të thuash ose ta themi gegënisht me thonë.